Paranormally. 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 Ky është një test. Ky është vetëm një provë. Nuk ka asnjë emergjencë në këtë pikë. Nëse e dëgjoni ose e shihni këtë, mund të merrni paralajmërime dhe përditësime në rast urgjence. I hope you've enjoyed this video. If you do, please give a thumbs up and share this video with all your friends and perhaps consider subscribing to my channel. Thank you, and I'll see you next time.